Më shumë se 3 vite nga zbatimi i reformës administrativo-territoriale, bashkitë në Shqipëri ende mbeten të varura tek qeveria, ndërkohë që nuk janë të afta të mbledhin dot as taksa dhe tarifat vendore. Ky është rezultati i një studimi të bërë, i cili nxjerr në pa faktin se qeverisja në nivelin e pushtetit vendor lë për të dëshiruar, përkundër objektivave të synuara nga reforma administrativo-territoriale. Nga 61 bashki të cilat dolën pas reformës së re, na ka rezultuar që bashkit nuk janë në atë gjendje financiare e cila pritej të ndodhte pas zbatimit të reformës. Në një mesatare të llogaritur, bashkit nuk e kalojnë në masën e 30-40% të mbledhjes së të ardhurave të tyre. Por ekspertët, niveli i transfertës së pakushtëzuar mbetet i ulët për shumicën e bashkive. Studimi ka treguar se bashkitë e vogla kanë rezultuar më të penalizuarit nga kjo transfer. Nga 2015-a dhe 16-a dhe 17-a nuk është se kemi një rritje të ndjeshme të transferit të pakursësuar. Minimalisht kërkohet një rritje për 30% nga transferta në transfert, e cila nuk është reflektuar realisht në ndarjet e bashkive. Plus që formula e cila është parashikuar me ligjë për transfertin e pakushtëzuar, penalizon bashkitë e vogla. Koti thot se efekti i pari konstatuar nga reforma administrativo-territoriale është shtimi i shpenzimeve të bashkive, kryesisht për administratën. Një nga argumentat kryesor për rritjen e këtyre shpenzimeve, si korrente dhe për pagat, vjen për shkak se bashkitë nuk janë të afta për të mbuluar gjithë territorin e ri, të cilën e ka bashkia e re e madhe, dhe për të janë punësuar njerëz të tjerë, ndoshta për listë pagesat e tyre mund të gjesh edhe 20-25% më shumë të punësuar se që kanë qenë për para aplikimit të reformës. Bashkit kanë rezultuar se nuk janë të afta që të hartojnë edhe strategjit për zhvillimin e tyre. Një problem tjetër që është hasur gjatë dy viteve të fundit është dhe strategjit e zhvillimit kombëtar, të cilat bashkit nuk janë ende të gatshëm për të hartuar strategjit e tyre lokale, si në nivel bashkia, ashtu dhe në nivel qarku. Ekspertët sugjerojnë që pushteti qendror duhet të delegojë për zbatim tek bashkitë strategjitë e zhvillimit kombëtar dhe kriteret, si dhe më shumë pushtet dhe vendimarrje drejt pushtetit lokal.